Një fëmijë 4 vjeqarë ka galuar natën në komisaratin e policisë e pogradecit. Voglushi ka qëndruar në ambjene e jashtë i shëgjuruar nga babaj, dërsa e e 4 vjeqarit, Majlinda Lega fajson policinë për situatën. Dë ditë më parë blute pogradecit, ndaluan shteta si mbledi Lega i cili po drejton dhe një mjetë në ngërkuar me dru, pa paten dhe pa licencë. Policia ka shëgjuruar 36 vjeqarën për në komisarat bashkë me automjetin, brënda cilin ndodhe edhe 4 vjeqari. Si policisë, në nëna është lajmruar për të marë djalin nga komisarati, por ajo ka refuzuar duke justifikuar me faktin se nuk ka padur mundësi.